A je lodhë? Jo, ti a u lodhe. Allah, në përbesë u lodha, po. A muj m'u ulë qëtu? Po, ulu. Po, faleminderit. E ku bu për udhën nuk pe di ku jam. Qysh është, qysh thirret qeky vend qëtu? S'to po e ka emrin. Po, ku je tu shku ti? Për besë kesh tu nis me ra në qytet. Po theva udhën nalt qaty, hina nëpër mal, po e poshtë që nuk jam tu ditë ka me shku mo. E për besë pas në orë në Stubëll. Ka porosit nona me ra në sheher mi ble diçka. Po, nuk pe di sa e kam larg për këtu. Valla boll larg e ki t'zen terri dhe i shkosh. Po thu që më zë terri, a? Edhe mshelet pazari se më blen kurgjo. E valla që e besa pro, s'po shkoj heq, po po rri me ty qëtu. Po, qysh e ki emrin ti? Maria e kam emrin. Maria. E ti? Unë e kam emrin Nuhi. E gëzof. Faleminderit shumë. A e Stubllës je ti, a? Po, e Stubllës. Unë një që i ko edhe tartë shumë të Stubllës, do. Ja valla, babe babgjysh qëtu janë lidh. S'kena prej kërka. Na jena tartë, vëlla. Në atë vendin ku jetojmë. Se na vina pi një vendi tjetër. Po, çka me ba tash? Rritë e linë qaty jam. A një janë i boll mirë. Po unë dola që të me prit një shoqe. Shoqen tem Evën. Po, m'doket s'do me ardhë sot. Edhe meta qëtu. Valla boll mirë. Unë në Stubëll s'jam konë asnjëherë. Sot është hera parë. Po po më duket që më ra fort mirë që erdha këtu pare. Veni mirë është, s'është i keq. Kum ni, kum ni, se e kam përmend si shumë, që o ven i mirë. Janë njerëz të mirë, pritin mire, nderojnë. Po valla, kogja të respektushëm janë. Edhe të nderushëm jemi. Valla edhe baba rahmetia kur m'ka dek fort, fort ma ka, ma ka pas pshtjell që të Stubllën që knena. Kjo ishalla gjo një qikë të Stubllës. E ka dek baba moti a? Po mot moti ka bo valla tash. Shumë po m'vika keq. U preft në paqe e kofti parajsës. Amen. Kështu ka dash Zoti. Tash qysh kena lind edhe kena me dek. Zoti ka dash me mor tash edhe ka dek. Qa me ba? Mirë që i pase prin gjallë, vëlla. Po valla gjallë i kam. Edhe janë kogja të fort. As një dile nuk mungojnë n'kishë. A katolike je, a? Po katolike. A një vëlla boll mirë. Ty be na jena musliman. E mora pak vesh. Kur ma kallzove emrin. Vëllai, me të thonë drejtën boll mirë e qujnë mes veti. Mu unë s'kum pas asnjëherë asnjë shok katolik. Pse vje rani edhe njoftona me një katolike, men si kum shti. A nëse s'ka lidhje, nashta nuk të pengon. A po më doket qajo fjala e babës që thike ishalla e gjon një katolike, se qaq mirë ka qu me katolik këtu të Stubllës, gjithmonë më ka urue. Edhe po më doket që urimi i tij na pruni te ti. Valla nuk e di, nashta. Që bisa boll mirë bona që erdha. Shako të keqe. Boll e mirë ko këshe. Nashta nuk sjelli probleme une pse jam musliman kënejna. Valla me të kallzu drejt, vllavi jam nuk ka hiq, qa fort. Po mu s'është që më pengon. Po ai, qyre tash? Bile, kom qef me pas një shoqe, po kur s'kom pas mundësi me pas. Po ai, ty be s'pe di tash, na ma shumë jemi sill ka ju kënejna. Ju ma pak i një orë ka na. Se mu sill ju ka nana tona, besoj që e kishe, e kishe gjetë një shoqe tonë në atë. Valla, këtu në Stubëll ka edhe musliman, e kemi edhe xhami. Po diqysh unë i shoh plot çika, po më këqyrin pak si shtrem, valla. Edhe tani kur s'kom pas guxim ju afru e me ju fol. Jo, be të ka dok. A di pse të doke që ashtu si të qynë shtremt? Se feja ju nuk e lejon shumë me qikat me dal me hece me këshyr anësh. Tama janë pak ma ma të nalta, janë ma të mshelta. Nuk dalin fort jashtë. Nuk dalin me shetit. E djemve a ju a jav lejon feja që të m'ju afru çika tuja. Vëllai me thonë drejtën nuk na lejon hiç. Po, masi e hupa udhën dhe s'pata kujna me ju drejtu, mu më orientu, thash hajt të afrona që të ngatë, po inshallah, as mu s'më sheh kush që jam tu nejtë me ty qështu se për besë horë më bo. Bili bili bashkë me këshyrë, hollë e hollë. Feja eme edhe për dorën më ndalon me të folë. E juve? Jo, valla neve mi fol dikujna për dore s'na ndalon feja. Vëllai ka ana jonë qështu është. Po me thonë drejtën, shumë koke e mirë. E, mu bo muslimane ti, edhe me të martune, a kishe pranu? Po, s'e di, valla, se nuk e di qysh janë këta muslimant. Po i vëlloj s'po di qysh me thonë. Gati se njejt jem. Valla, mu baba më ka mësu qështu prej se jom lind me qëtë fe. Gjithë na ka mësu me dosht Krishtin edhe Marijen. Edhe për qato ma ka lon edhe emrin. Bile kallzojke baba çdo natë u lut te kryqi. Edhe ka Marijen aty. Kish pas dosht me pas një çikë që m'ja lon emrin. Vëlloj boll mirë. Mezi që s'po priti, po të kallzoj drejt me shku te shpia. Po edhe në më vetë nona, pse s'shkove ma blej që ato shatë porosita, ku m'i kallzu drejt. Tham jom, jom besatu me filan çikën. Po te a thove mu feja ma ndalon mi fol dikujna për dore. A nuk ta ndalon me marrë një katolike, a? Ja, me morë nuk ma ndalon hiq. Po që ata të vetë aty, atë pengon me të morrune, që besa të na mu bo dhe muslimane. E unë po të kallzoj drejt, si të shkoj kom i thonë nonës, e kom gjetë një katolike shumë të mirë. Ma merr menja që edhe nona nuk më pengon. Valla, unë nuk guxoj me kallzu babës. Se kogja i shtirë është. Edhe vllavi jem qashtu. Hiç s'ka qef fort. Qëre? Ata nuk kanë qef me ndrru fe. Na gjithmonë kemi pas dasma. Katolik edhe musliman. Sha kanë edhe ata që s'tjapin të na. Që besa me vetë ti babën tonë për mue, nashta ma një edhe babën. Unë s'guxoj as me vetë valla, se menjëherë thot, ku e zati ta djalë, pse bone muhabet me ta, Vëllai ma i mira pit mirë s'është ngam, kallzoj drejt. Ty unë dola thu qështu me nejt, ty erdh, rastisht ty shkon të shku punë veta. E me thonë baba jem, ani bëne prati burrin katolik, edhe pak zoje në kishë. E vëllai që të pak më rënove se feja eme nuk, nuk ma lejon. Nuk guxoj me bo kurgja. Se nuk ma lejon feja eme dal kana ju. Që besa e di që jena martu dhe në donë. Ama unë e di që gjithmonë kemi morë na pi katolikëve. Jena martu e... Qështu? Jena përzi gjithmonë. Po ti mirë është mi, mi kallzu njëherë. Besoj që s'ta prish. Valla, unë as që guxoj m'ja qel këtë muhabet, bile. Kallzova që s'ka qef. Ai kur s'e ka pas as një shok musliman, as një kurgjo. Kur s'ka përzi punë me ta. Po be e di, e di, e di amon veç një, një po më kujtohet që gjithmonë kemi hi edhe kemi dalë. Vëllai, isha kemi pas punë, kemi ardhë qëtu në Stubëll. Unë jo, se jam i ri. Po që besa kushërite, besa dhe dajte, shumë e kam pas përmen Stubëllën. Unë e di që ka pas musliman dikun qëtu në Stubëll, ama se ku në tek, nuk, nuk e di. Hala ka, të kallzova që edhe xhaminë e kena. Jo që besa nuk e di atë ku është ajo xhami. A të orë tek ne ma nalt e po është ishën. Ama nuk e disha as ku jam as tek jam. Se kur këne pari s'kum ka përcjell. Po dhe mirë që pas ke ardhë. E valloj po, thash, mro mirë që erdha. Edhe bash mirë që zatet aty. Edhe e kam pëlqen fort. Valla dhe ti mu bash po më pëlqejshe. E për që ata që po të pëlqej, është mirë ku që kishte shpia, që le që të muhabet. Po, po, veç do të me guxu. Veç së mi pet mundësia, se sot të pash, se në qitë tu të kisha murë të kisha qenë në shpi. Ti kë gjatë rem të kafshe. Po valloj për vete jam trim edhe i madh bile. Po si mos t'ja du të mirën vetes, kujna kam ja dosht? Po veç do të menu, me menu edhe për qetrin. Se edhe për mu bo marak dikush në shpi. Po be po, amon, për aty ja kishmi bo diqysh. Po merr menja e kisha qu një selam. Po, e di që s'bon më gut një. Se du na dhe me vetë një një nanë, po e di që nanë as ma prish, vëlloj, më ndi që s'prit me ja qu në një qikë të shpia. Tani që është vetë, kur t'ja qet të shpia, ja më ndi që s'prit. I një mu që të do punë në shpi s'mi bëhe, që besa po mërzitet edhe vetë ka njerë ku po rrinë në A, shpi. veç me nanën ja. Po i po, veç me nanën jam. As vlla s'ki as motra. Ja po, e kam edhe një motër. Ajo ma e vogël se unë. Po ki qef me dita, Po, valla. me i rej me kanë. Bot mine paska. Po vëlla boba në kanë gjitë. Po po qef me pas edhe një vllau, po. Ka do është zoti, a ka fol një motër. Edhe lumë me të na. Thuhet që kush e ka motrën, botën e ka. Po, valla. Ajo qika, ajo shpi që s'ka qika i që më bën. Vëlla e po është pak e re, po boll për një mon nanës. Ani ani se më duket e zgata pak si shumë, e po qo nane. Mas edhe shoh që jam nuk ardhë, bile t'heqet e shpia. Pa i kishmi nej bej, masi, masi serdha ja që por rri me mu që të bojnë Allah. Hajde se najna qitër dit. E që të dit, po a del që të ku qëtu a? Po qëto dalun e përgjith? S'po të fuli për dure se s'po ta lejoj kafeja. Veç kalofsh mirë. Jo, ani, ani qysh dush. O Mark, Bob, fol Bob. hajde djalë jem. Nashta s'priton. Le ta lirmi që të farveni që tu. Se këtu është ndërsoj krue, ndërsoj bunor, ndërsoj lobure. Shka ti thuj sho ky vend? Ka i vje burimi kësaj? Që burimi vjen pica që nonët të që tu. Edhe pse qysh na ka met? Bo Pa, pa mu kajet. bo mi të pas pa kujtu me, me fshin qëto me hik. Që tash të fshin, ka dal, ka dal. I presin që tu me koshta aty. Vjen me kërkon. More që pas ta mujt me do në gjofën. Për që të hapë që ti bajnë hizmet. Ale, bom. Jo, jo, thash, aty punë është të me punë, qa? Pa i roku. Jo, ma, kur? Bo, bo, ma të ki kërëna? Nuk e ma men. Ky kru kur o konë, po baba jem. Baba jem me, me babgjyshin. Po. Me babën e vet, e kishin pas ndrejt që ta me harastona, betona, po di shka mi thonë edhe unë e ki. Interesante, bo. Edhe desh me di. Hiq me këtu nuk konë që të rreth. Është shumë ujë i lehtë edhe i shnetshëm. Që të fol? Pasha Zotin qashtu është edhe. E pse ky ka met kështu? Po që? Shkret? I kemi bo bunar tjera atje, dhe ky ka met qështu. Kur kemi dalë qështu nëpër livadha, nëpër hara, nëpër fusha, me punu me kosite, qështu, qështu, e kemi përdor këta. Po, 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 bile që të boshe, që të na me që tu, po më që me shfrytëzu. Që ishe valla, edhe shpi mujna me qu. Mirë. Albiri me që farë veni që tu, pa na lojna dhe e shirë edhe ubi. Qyre këta gurë, i kemi qitë se këtu më bajke gollorin, uj, laqë. Që qysh nuk ujë me. Këtu shumë letë, mund me pas naj, naj gjarë për në naj. Edhe nga tujit rrinë ata, ata, ata kanë ju vinë ujë. Gjatë vetë ma shumë rrina për gori, edhe e këto pasta këto gjë. Po, po edhe ujë që kanë. Edhe për tu, do me gjatë me, ka Ja, ja. Ja, më së të se tje, si tani në fishlimin e kostës ata ikin. Valla në trishtuna, më po. Ishte po fikon. Ngre, ngre. Ba, jalla. Inshallah së ndesë, se as shtëpia s'u kom më zonë. Tu ik. Jo, dhe gjatë ja më së të. Po, tu po, kishit një lëngë që s'to më bon. Po dhe ha. Unë në jetë teme për herë të parë kështu. Po ti nuk jetoj fort me neve këne. Që që po në gjitën? Që kur të noja, si. Përfloja, përfloja një si. A prejtë mirë qëtu? Rrinë që ashtu që ka kanë. Jalla, bo këtë më më fesh të me këtu. Po vinë, vinë. Se s'po dajë, kam të. Kuku po veç po grejtën këtë. Po dal, po dal. Jalla, hajde të ka punë, po. E, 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 e. Po, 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 E po që shto është mërë djallë jam, po nuk i rri punës doshtë. Jalla, që ki krëvën. Mërë që të dim që ne. Ai djallë jam këto këto. Ashtu, Do me prej. pak pak. Ta vetë t'ja bëjnë i vend që të komës. Mërë edhe që ta. Ai që të me gërbu në mush. Mush me bëjë dishka. Po edhe që ta. Kush po rronë kërë? Mara ku të vend, kë? Ta shtë veç janë, janë një në A e lodha djallë jam. Valla po më dhe me ditë, i lartë erdha. Po edhe tash, mos jam dhe dhe. A në ka shpu në një edhe edhe pak që të një dy. Një ma që të edhe ty. Tash. Për më ramë, po. Po ka mirë? Unë e pak mirë, unë. Unë se. Edhe po, edhe s'ke lonë asë gjomë këtë këtë kruën? Vallahi be djallë jam. Sa se po ju thom. Sot, ha nesër, ha sot, ha nesër, që na zuni ky vakt, se me pas dalë bele, dhe shtagur pak mi drejtu, edhe që ta kështë që të tash. Kështë, e, një farë, një farë. Pashmaisht ja bon po. Mëre, më konë mirë që ka ujë që da i që vje ujë kënena, pja se dojnë ka pak me gorin e qëto parit e poshtë, pja në rejshme, edhe sa mirë dhe sa jeshë. Po, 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 bëhet. Di qysh bëhet. A që veç më orë me nejt, kënaqet njerëz, sa mirë po bë. Hajt mos pritash. Ti që ka të hekër që. So, Po. po provova porës, po. A, veç pak. Qyre këto? Ja, se të bëqër. Hajt tash. Ja, po pes, për vret ke. Po ju vret. Hajt. E qenë tash. Qyre djalë jam poshtë ujë, a përshe? E la bo pas ka ujë për marak. Po, po, po ka ujë edhe, edhe e man. E man. Veç me po naj i thati man. Shene se po vjen ai fëmijë në koshe. Jo, jo, po duhet me mshil pa qore. Që? Qështu na mshil, mi për herë kemi mshil, bile e ka pas një hekër qështu. Po ka hup, dikun të na ja kemi qikë që të farë. Shtabi që të që. Ja, shumë interesant. Edhe, qështu djali jam. Hajde dalë mi piqa ty tash. Po, po, se po bina e ka Këtu kryer. e kemi pas req, kishe si rezervar kur vjen uji. Që Edhe, edhe qëtu parna, dele kata në në ujë. Hajde dalë mi qëtu uji një pak. Qëtu që të farë rrugë qëtu. Në paç, shka me vetë, vete, baba të kalzë. Po shanë edhe e bo. Shanë edhe. Këtë mi ki kallëzu, ty ve nuk pe di as shka, shka me vetë, po kismet ma vonë du me dojë ma shukin me gjunin, e, që vane unë pas, mos, mos e bëni marak, se dolmi në. A keni më lah me ta veç? Ja, Po thu dalë. ja, ka thonë viki ma vonë, thirrë të na shku me bashkë. A vi thirri. Po të ta na si vjetë, thash, bile mos e bëni marak, se dalë, Po. të në sene. Ka e keni nërmen me dalë? Ku me shkua, shka me boa? Dalë, ja, dalë, Na po dojna me dit pak. Po, ki ja shkëm... Shkojmë e kanë, shkojmë, shkojmë ka burë kishe sot tjera. Po bre po, Bo nesër. ju dika, po. Po, e ka me na kallëzu. Se mos e na këtë pare dije që te o burë kishe së ne. S'kena ku me shku sër kënë. Da o mina para ora shkojmë e ka, ta na pet, ta pet, të këtë një këthej. Po, të cilja bëri kishte, të cila kisha, të e vjetra, të e reja. Ja, të vjetra. Të vjetra. Se bash të e vjetra? Po që atë po dalin në rinia. Që atë po, po, ne, po. Ah, Që atë e ki plot. Këtë mushë në e rinia. morra vesh, e morra vesh. E morra vesh. Mani djalë jam, mani veç. Rrugën. Mos heni rrugët këqija, mos bëni naj bagatil me naj kon, se Jo, be, bo. për zotin nuk bën. Në të ditë na kosë në ngusë me kërkan edhe edhe shiqër me këta me këta musliman për që mi mirë, këtë shumë kina bo, për marak vëlloj. U knaqëm. Po be djalë jem, po, pe di unë, po për që hak po të them që po thuni për marak, e mos gaboni, tana me bon për mos marak. Ja be bo, se Eh, se bojmë, Sa musani. ty e po ata llafin unë. Jo be musani. Se qyre, djalë jem, që sa mirë e tho, na jemi ve edhe rrit bashkë në kujshillak me ta. Dhe gjithë shka e kemi pas, ndështu i vllaz në vllaz, ndështu i kujshillak, qështu me ta. Veja nuk na ka do kur. Edhe mos e bani naj farë, naj farë problemi që të na për një me me bon, me bon bajate mu do. Jo be bo, jo musani, Eh, qa? edhe që se Qaq. si kina ranët na më ngusë me kërkan, ja. Qyre, na, fort mire kemi qu me ta. Dhe parës ta thash, kur farë problemi nuk kemi pas. Po, martes me ta. Ja u kemi marrë, shumë ja u kemi marrë. A qikat e tona, kur nuk i kemi lëshu, nuk i kemi danë, me shku mu martu me ta, edhe mu bo musliman. Se bo, Pjede? mos e jena na kujshie të që mirë, pse mos me, mos me lanë? Unë thash, Krejt mirë o konë, krejt rregull, kojshillak, ndërsu vllaznillak, mi çarshillak, nuk u kemi dhonë na atyne qikat e tona, veç sebep fesë që mos me bo ato muslimane. E ato, tak tuk, kanë ardhë te na. Edhe ato, janë bo të në fetë. Shkojnë n'kishë, i bojnë krejt ato adetet e, e fesë tonë, a tonat, a po në prejnë e kjo. Se pas në ditë babën e. E, a e mësove që tash? E mësove dhe një. Edhe për qët hak, i të thojsha, dilni, me shokë, po runu e mos hini në i farë, që të në udhë mos gaboni. Në mujshi, mujshi. Ato mi pru ka na, nashta dy qysh ja bojnë. Hajde, baba, hajde. Që shtu djali jem. Se këtë shumë të mëzeja, që se e kalo që këtë Po, dilli i pranverës, është i randë djali jem. Me punu, shkon diqysh. A mos vetë mu qështu me nejtë, si, nuk ban hiç. A ba be bo, be bo, kena punu se, daj, se pak e po do të me pushu be vëllaj, se. Veç pun, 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 po shumë i ka pak. Po, po, besa tash, që dhe akshami po vjen, e duhet me dalë me shku, shku në meshë atje. E ju mos hupni, mu vanu shumë, dhe ju duhet me konë aty. S'besoj që vanu ju, E veç, ose të gjithë një, as mes këtë punë. Jo, nuk sa një më. Diçka e blodhë sot. Ha, e blodhë diçka. S'ka hiç, hiç a? A, e, ma di, diqysh, ma zërshme, hiç. Diçka e blodhë di. Dilli i pranverës është qështu i rëndë. Jo me po, po, që në herë është qështu, po... Ku me ditë, të më ka pak kryet. Kryet? Ah. Mirë, po ka që po dhim ka kryet. Se po dhim? Po dhim kryet, e për një shenjë që ki diçka aty. Ma që kam, ose pas pas... Me bo mos me dhimt, mos do ma keq. E, shka do me bo qëte? S'po di shka me të thënë dhe djalë që tu, pak me gërbu, a po qohemi edhe pak a pe lamë po shkojmë shpi. Qohemi edhe bo, qohemi. Ka, a te shpia, a me punu edhe diçka? Ja, te shpia edhe po shkojmë. A te shpia? Ani be djalë jem, ani. Rrimë edhe pak, po pushojmë që tu. Ta na shkojmë te shpia. Qysh dush? Po nejtë na është kështu, po. Mos jem tu nejtë, po bëj ka me vazhdu. A me konë tu punu, aj shkojmë te shpia. Po është kështu se kam përgu të gjena i më më thirë, po në jam i lirë që të më ne. Pse bre djalë jem, ju t'rit, po pritoni diçka mi ra punës. Po, ku mos me prito, babë të në ditën, pun, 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 kur me dola, kur më knaqë. Kqyre, djalë jem. Na. Tash pleq, po kur mi konë qështu në kohë t'juve, sabah e aksham. Pun. Pun. Me pushime qështu, sikur që tash i mundjum. Pun tona. Ta na argatiten njëni tjetri. Tu i nrru argat, shati e në kose, në drapën e. Nuk kemi nalë. Gjithë verën e gatë edhe asnjëherë nuk kemi thonë, au, ku kush ka u Jo, gjithë ditë me dalë dikun me punu, ku ku babu myta, ku ku babu farova, se di, pse jeni kaq lisht? Do më që punë të sotit pak ma të rana se i të nerit. Ha, ma të rana. Jo, me bishë, kosta është e njajtë. Sikur atëherë, sikur tash. Po në është na kena... Drapni është njajtë. Në është na që kena tokë më shumë. Po kja ju keni pas pak këtu. Që të shë keni dali dalë për dërë dhe keni kosi. A ju e keni bletë që tash e kem që tash ta unë? Jo të vëlla. E po të na? A përse që na pas mi pas që ta? Bile shumë pak, shumë pak kemi ble na se. Krejt është e, e babgjyshit e e babës, e katragjyshit. Krejt me dorë, djalë jem i kemi bo. Krejt me dorë i kemi bo. Një penki tjerë dikon, Lavra tu i bo, shatin e parë, shatin e dytë, dalke kosa, si e krysh mi kosën, dalke drapni, lëmnajat mi fshin, që, Të në punë të i bo. të në punë tu i bo. Si u kryke drapni, kish pak aravak, me marrë frymë një tro, dalke me prej kallamoqin të na me bajte, me pruna barë, me ba gromull të na me qiru henes, dhe këtë, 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 me qitë në kosh, Plus e me shku me këmë për mirë, po. Plus tu. Ato ma janë konë, ato janë konë veç. Ta na, si ju kryke kallamoqi. Mo lo mi ba drot për dimi. A, ba, ba, ba. Qështu kemi punu, na? Edhe, qyre, nashta nuk je tu besu veç, nuk jemi janë kubre që së kur ju. O, edhe bo, zeni në pas në ka hi prej se Po lodhmi, vëlla e bo po lodhmi, gjë të punën aty bo na. Lodhi ju lodhi. Lodhi, janë në dorë. Po, kur t'jetë një vetë, vetë kur t'jetë. E që ti bëni ata kalamajt e ju, të na nuk lodhi mu. Grahni edhe s'kini mu nalë gjithë ditën e gotë. Pa i qatona, se na po martu bile më knose, se të martu është ma momin. Qa është është vëlla? Ani gjallë jem, ani knashnu. Sa ta keni babën që shto që ju kryn do punë, knashnu ju. Hajde bo, sa dhe i ri jete. Andaj jetë mujtë, e që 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 ku e së në fjunës. Po bre po, pe qaj halo. Po, një ditë, do të me ta dorëzu ty me thonë, që e birë të kohët. A, një bo, bane. Ku ta shleshte, e marrone, që së dhe qaj, Ha, e lokë, e gjuhë, dhe hajtë. e gjuhë. Dhe tëna, të livadhe, I shesëm. Kena, kena sa dush me shit. shit një vëlla. Se dhe bo. Ja, ato pe di, pe di. Qa kena mi mojtë në këtë tokë? Kush mi punu? Po qysh be djallë jem, shka kena mi mojtë, po me që to kemi me gjallë edhe keni me me gjallë. Po, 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 po të gusit, po kam qenë po të gus pak, se që si punojnë në këtë tokë. Se le halo më shumë se te. Po, po kam qenë pak më të gus, tash që isha po ban. Vëlla me qëtë muhabet që ma bonë e tjere që tash, Që se po kena me që to, hajde shku ka shtëpia. iku. Hajde se. Po ta qenë po të gus pak. A, po më të bile mos e harro. Nesër vimi është i flokut shtëpia. Oj, biq që kanë qenë këta pemë. Po, bre, nam shumë mirë, E valla, ka për pas mara. marak, po po e pranverën shumë. Edhe kishin të shijet, kishin kejt pemë, plot, plot. Që ke Po, ku valla, pak e me nam- mërzitshme, o. Edhe mu më kujtohet baba veç jashtë leke. Veç të pemt, i këqërë këtë i ke Se e, gjë ato i kam edhe, të po. lulu. Po shka me bojnë? A kesh njëri shka me bo, sen. Jo, jo, s'ka. Çka bën për gjë. Hajtë se ka që nësë na kalon asë një të. Jo, jo, keq, jo, po... Jena edhe- rrit, kreta na të mirat na kalon, shka me bo? Edhe pak po. Bile do gole me heqke, do sene, t'jubër. Bile më pas konë pak martun, Po hajtë i nësë se martume edhe na, po ka dal ka dal, qysh na u sillet kismeti edhe. edhe në vi, ketë gole në krymi ka dhënë. Po hajtë në neme, mos i boja të gole, se na të vogël si jena. Po, të voglin e kam, po tash një bo bash për mi a bojt gole. Në ti shkon bëlaj gjysën me kish marrë, gjysën nëne, edhe qështu. Për gole të shpijës, për gole të fshisës mos e ki gole, se unë i- i kam krejt ato. Ti mos tani, ty e nuk të kesh kërkosh sot. Po sa punë e bi me kesën e vetë, ashtu s'me menet edhe ti me më thonë rrëtë, se s'me menet, po. Dhe mos më konë me punu në fill tanuena të menu të na. A në i non hajtë se tash edhe vllavi u bo, e u rrite, Po shë që zëtë, isha dhe me kismet. edhe haj gole të veta i mon për veti, unë e gole të mija, shka të mujna me bo bojna, shka s'mujna. S'kena shka me bo, më tranu si më tranu me. Dhe po. Se vëllaj ku har mirë ballë. Shumë, shumë. Shumë. Kur, sikur si vjet, lugë dhe nuk kanë pas për. Hiq. Në të në anë. Po bile inshallah bojnë, se par vjet, vallaj, hiç s'ka pas bo. Ai lula patën po s'u rreqën. Ama i ka prish pak. Edhe që i rani fashtri se bore se u ngri. Ato bje bore, po, po mos më ngri, ato s'nuk prishën se më shkrijet. A më ngrit ne e set, a mos ki kur gjo. As kujsijet s'kanë pas vjetë. Që kujsijet bohën për, që me thënë, prap me shti morë dolin. I prishë që pa tajtë. Me dordha kanë, me qërshije, me arra, me krejt kishin. Po i namë se më nuk po dalë ka përshi që aty pa ka zarifja me shku. Po dalë me namë, po e shka feju qikën, s'u shkon në po, E kum po mend qëtu një ditë. Po thëshë hajtë shkujnë sot, hajtë Se ty be vëlloj pa e lon pak vetën keq e shpijën keq, s'u më po bëhet njëri me toj kur kon. Ja. Vëlloj marre, për me atë qikën e jam ene jam dole, tash me thonë që zërë me i rime. Jo, no, jo, shkujnë, shkujnë. Vëlloj, dje më ka shku mene, e thoni nëna shkujna. Shkujna, që ti bëjna të punë, shkujna, rrina. Se në se edhe ajo, e ka gjetë bile, me shku me ja bo për hajr. Po, më, që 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 Se bo për ajo, për hajr. Nona Zarife sa ke për gjithë shka, vëlla. A për babën, te ke pa, për ditar ke sa brakësha, më të nalon ve. Që... O vëlla, a erdhe a? Hajde të lëm. A u lodhe? Ka se zonë hije me mirë, ku ki të Po, knaqë. kem shty thonën, mirimit, sukur si vjet s'kan pas qërshijat, as kanë pas këjësijat, as dordat. Sha kanë si vjet dikë s'kan me mërë. I namë vera me bereqet. Sha dhe në. Shtë ka dosh zoti me namë bereqet si vjet edhe fill thyt ishin qërshijat. Po, po, po. Ka kete në he? Po ma benon, që aty ku më porosite me shku, s'u shkova. Pse? Po ma benon e u pa udhën nalë. Ishe me një kodër, hajt tash mos, mos osht që to ma shkurt, hina një farë si shtek, i shkon, heca, heca, i shkon udha e, e gjallëve, ku i kishin që mi dhonë ujë, e hop, dola nalë, mos deqa as mu kthy, Po ti as mu po shku. s'ke hup se disha pas ka gjetë se. Kolloj nom, a keni që shtojnë. Mos i bje kur udhës të shkurt, se del ma e gallë. Me go, dhe. E unë hina udhës shkurt, kishe po dal ma shpejt, e u pa udhë. Edhe më i non shamplan do. Hina të poshtë, çka me tra, u zateta natë venin stubëll. Shkon stubëll, se desha heq, tu ro të poshtë, e shoj shkon një qikë të nejt, tu pushu si jo qështu. Që, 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 që. Edhe ta shtoj nom, s'posha njeri gjallë, kërkon. Thash, s'bahat na me nashta pse e veti. Edhe i ku ma frit natë, thash, a bon be thash me të veti shka, tha, po, thash, a bon be thash me më kallzu, thash se ku jam, thash se kum hup. Tha je, tha, stubëll, e veti, thash, dhe sa e kam pishtu lartë qytetin, Jalla i tha, larg është shumë. Ze tha, te reakshami e shumë larg sa ki këtu. Që, që. Edhe mo nejse, thash a bon më ushtë nga teje me bo llaf. Pra nëj, në unë hunxha po bëj llaf me ta. Tha më ngu mu ha mos shko hiq. Tha se të ze terre, bo ke edhe s'më krym punë hiq. Pa Me zori, met, tha, ku me met ti të na? Lloj thash në unë am ka prosita, thash nuk kryet hiq. Po, oj në unë shkoj nejsa mas nejsi, ti blej që ato shanë porosite se sot s'mu. Ani, në, ani, se këto s'janë, që me A ne thënë. kush i shkon ajo qike, kaj? Lloj motra e shkon një katolike e Stubllës, Që, që. Edhe ish dal me një shoqet vetën me prit që aty po dalqin po neshin, ishin një farë ullë se po pushojshin që aty. Po, na faka eme me bo llaf që aty nejta, nejta. Po më benon, thash dres diçka. Fort më ka pëlqy ajo që. Ku ku po ka bo vllavi jam? Katolike nuk i ka adetet si tona, çka i të fol? Po hajtoj motër se s'bohet no, me njeri është edhe ajo. Po njeri është o vlla, po shuj po të nin koqt me të mëne nona, shuj mos gabo me përhap kërkon, Allah hile. Jo Ja po da me na valloj, qitë pikatunit a? jo valloj, a e di oj non që më the ke baba mua. Inshallah e merr një katolike, inshallah e merr një katolike. A e del? Po, ma hi, kaj në anë, ti. Ti a basha ke zonë për një me? Allah baba rahmetlia më duket qaq shumë ka pas qef me morrë një katalike, më duket që ju plotësu aja farë dëshira e tina, po ai nuk është gjallë tash mund po mua. Oj na, fali pak që s'ka ka kërka. Po sha me folë e nami. Po jo dash me folë që është katolike me naj punë shpe. Ti tham, po. Po bire, dhe aja shqiptare është. Po a ditët si të në si ka. Po ani benon. Aja nashta pranon mu bon si na, musliman. Po nashta dhe ata s'dojnë. Hajt për nënë se kejt dynjaja janë martu qështu, se kanë këshyrë heq. Me rëndësi është me dashtë njëni tjetrin. O vllavi jam katolike. Ti shka muslimane, se në shka bere eshte në shpe. Po t'ja po do me na qu edhe prej katunit ku me shku na. E motër, po një, një besim be kim, një zot e kim. O more vllavi jam, ka ke çoroditë krejt. Jo, ja, unë për veti Po dhe familja e saj nashta nuk pranojnë e bi. Po s'pranojnë dhe Se për katunin e nuk një, po është që s'pranojnë. Vëlloj po veç. Po shuj nona me na kishtë na neve halki me thonë, veç, aj, heci tash të fëmija vetë edhe katolike, apo po bëjna për shpia Edhe baba e ti ka pos marak. Po, oj, oj, edhe baba e ti që djali tash. Po, vëlloj e nënë shka, po baba boll mirë ka qu me ta. Kur një fjalë keqe be, Se kam rru, a e di ai nanë që shkoj gjithë caj në ngushtu për këtë, a e di që shkoj shi mashi mirë. Po, po, be birë, po. E po ta na, dajmë këta ju konë dërdha, dajmë ju konë gjyme. Një vllatë ka dhënë të ka një mu, që ta është me shku me amor qikën e katolikit me shi shpër mrena. A ka ma mirë, ba unë shpi qasi me ta, ku ka ma mirë, pse shë ka të keqe. Po, po, vllavi jam. Vëllai unë i thash asaj, thash sot poshtë, sot thash Po ti ku e gjeti bashkë me një herë më më me po, pranu se... Po peshe, që zoti kur nuk qan nuk të gabume, a peshe ma hupi udhën mu, hop, më qoj teja. Po i nanë jam të një, jam krejt, po fali te se mos u ta ka Sha kam i folën, për tham, a ditë si të në si ka? Po dhe s'guxawi me pru shpe, Valla s'guxaj. Në pas ku me shku me que, me nejt me to, le të që tash, le që le ta merë, të të ku e kalon. Shumë keq i të fol. Mos e s'ban qështu me fol. Ma, s'ka të keqe këtu kur gja, shë ka të keqe. Aja katolik, jone musliman. Pse shë ka të keqe? E unë e pro me gjithi katolik, shka po thuj që ti? Po në gjashtë një katolik, të do të merre më re, unë e së të në Ja, ja, ja. Aja sa ditët e tëna si ko kërkas, heq pra, s'ban katolik me shi mrena, ana minimu, s'po thujna mos minimuën, po me mo me shi mrena ju. Vëllai ti thuj shka dush, unë e posh në sytë saj në qi pëlqen, edhe më tha, vëllai tha boll, tha dhe ti tha po më pëlqen, po tha, edhe aja më the ke qështu si jo, the ke se di, po, ba the ke familja pa në. Thash. Inshallah s'pranon e bie. Po qysh bena po thuj inshallah. Ai none këta veç pas kanë fol. Na veç të nuk kanë se kanë fol i bi për një me se kanë. Jo vëlla e kam për një me edhe mirë bile, edhe po m'doket që pesha para syve e kam. Fort, fort më ka pëlqy. Edhe i kum pëlqy vëlla se e posh. Edhe veç mos musha se që aty pari kum musit goxha si shpesh. Thusha me pa. Jo, jo, na, s'kena çka me të bo, bo, bo ka dek, ti ban shka dush. Po që më na vet, si të na vet. Po çka je këto? Po më na vet, më na vet, po na pi fol me bi te, apo shem. Se nesër hallki ta zojnë kryet të në tap e pom djolin atje në mal. Me katolike. Se s'kum shku në për qëllim të keq, unë e hupa udhën, nuk kum shku në masajna, unë e kështë shku në qytet. Po që ti po nuk e lash, ka me dola pet. A e sheh ai kush i familjes asojnë ata na del kjo punë dorë me besh. A pe sheh që thash golet ti thot ti mor mina. Ku mi merr ti golet e mia? Po i nane ky në pot vetin qoftë. Ky i vogël sa. E den për vetit. Ky mos dit për vetit kush ka me dit? Po i motër. Shumë pi jep kësaj pune dyqysh si me nervu. O bir, me ta lyp, me, me lypën, as ata s'pranojnë, po as na s'pranojnë. Po pse benon? Pse, shka ka të keqe i nënë? Po honë e do me ta kimi hi, kimi do. Me ik, qysh me ik? Me kishë gjinjoja me një vetë, ana. Po vëlloj si iki heq, po si të mdojnë edhe si, si t'i pëlqej edhe që pranon mu morë mu e, Për burrë, valla bila, veç ku mi thonë, burr atij babës vet, që be burrë. Qika jote o besatu me mue, sha me ba tash. Edhe ku me punë shpejt. Po s'ta e më të mytë, qa të të mytë? Po s'u myt, be nanë, s'u myt. A s'kish pas që të qikëve që ata ha? Oj nanë, ment e leta i paska. Nuk të kum, nuk të kum zonë që ishtë vllau jem. Të kum zonë pak, njëri pak. Valla be motër shumë e mirë isha. Edhe ish kon e sjellshme, e Po e dashur. Shka qet qova, myt mo jene? në në vend, shka me bona dyja, ku me shku, kam ja mojt. Po s'myt, be Pse motër, qova se në s'kum bo pazar, kur gjane, bje. sa s'kum bo që mu myt. As nuk e hongër, as nuk um hongër. Pse e fola me ta, Po më dha do mu ja, myt, dha as- ja ju paska myt. Jo vëlla, Dha jo vëlla jam pranoj se po ti shkon në një e aneston, e qika aneston, as bili as syt më kish lue. Ti e di qysh janë qikat e tona. Copa të bojnë veç mi afry. E le e mami thonë, ai se na bon, më më kallzu se ka ashtu vëlla. Po jam pranoj, tha Re, po u marr qysh A tha ja. dhe buna? Jo s'm thaj nën rebuna. I Po ka thaj thonë mos ti- shkon pazar se bana. Vallahi boll mirë më tha, tha dhe na tha që kesh aty musliman, ner, ner shtu bëllesh edhe xhamia tha është. Po tha qikat e ty në tha as na këshyrin as na folin. Thash se kanë që s'dojnë me ju këshyre me ju fol sene, po thash që ashtu e kem na vet. Qikat thash nuk guxojnë fort me dal jashtë shtëpi se milion qysh dojnë vet ato me bë. Po psa po dalon në pi shtëpisa, as të kroni nuk um le me shku me mushu. Po i motër nuk të nal kërkush me shku te kroni, po dosh me shku me men te kroni. Se ti e di, nuk, a e di çfarë njerëz ka këtë pare. Me pas. Hiq Po mos sa me ta pas që ta po në gjatë tha bishti. vone, Që çfarë njerëz kena, çfarë je- kujna tu jetu, dush me di që folin halke. Ani unë s'jetoj për hallk. Unë jetoj për vete. Një sen shanë pëlqen mu, s'ka kush që më nal. Oj nane, pse? Mua dhe sum pak zaj prifte, kur kanë mesh. Oj, qika jeme, a uznova? Po ti halo e reji. Edhe pak, sa ti ban do vjet, në kohë, se tash ti nuk ki në kohë të ti. E, kur të rëfen prifti, për me i la në kotët, mo, pe asoj dite, mo, shka, ti, shka ke bo të folën? Shka ke bo ti në qëtë moshën 16 vjeqore, ato të folën. E ma të tjetë na mos E tani tash na kur të bojna më kate, do të me shku aty më rrufi, Po, apo? duhet me shku ati me tregu shka ka, të qysh keni bo, shka ke... Do punë të këqija shka i ban, shkon rrëfesh para priftit edhe ti fal me katët. Ti e ke po ata qysh i merke krejt, i pagzoj ke i, i rrëfej ke krejt. Tani kur t'i bëj 16 vjet, unë pak zëna. Po, po. Bashkë pas ka me të hatri, a? Jo, ama do isha me ditë pse. Po, edhe ajo kon dash dikush me të kallzu, aty që po shkoni në çdo dilla aty duhet me ju kallzu qysh është puna se që ti nuk e ke ditë. Shka është pagëzimi, shka është rrëfimi, shka është festa e vove. E a do të mi kallzu për shembull atina kejt sanët a? Krejt Kur valla shkojsh shka, më rrëfi. shka ke bon do punë të këqija se ato të mirat nuk kallzohen. Pas Dosh është marrë me i kallzu punë të këqija aty a? A valla për çat hak, për çat hak me ti Jo fol që dash bajrën ai san, po s'është marrë a? A, po për çat hak dush me shku me ti fol gjynahët çka ke bo. Me, kur të, kur të rrëfen ai i fol gjynahët edhe mo mos vazhdo. Nëse ke gabu naj kon do punë të këqija, do sene, do hajnia, kurvnia, me zivirllaki, shka ke bo, shka ke, ka ke shku. Jo bëna, ato si bajone, po ti bëjnë se po na ditë. Që do të mi kallzu kejt kush kena më rrëfy aty. E po, aty nuk të marrin vesh krejt. Veç e veç, si cili shkon veti aty e i kallzon. A, mu kam veç unë edhe prifte a? Po, po. Edhe aty s'ka marrë, aty dush mi kallzu shka ke bo. Se më konë para krejtve me kallzu ajo kallët edhe edhe Qa to të thashë ne? krejt katoni shka paska bo qika filonit ose djali filonit. Po ti, a ke në shkollë? Vallaj kesh, po hec se të më mësu. Po, a? Ke marrë mas besimit kënena? Po, Kur? ti be po, po, valla bënon shumë, s'po më hinë kryje ty be. A, këto, A, këto... Për të nej kafeja ju, valla, që ta se para di, se i tjera ti di. Po që ato dhe? Po të, unë e pesho që këtë detyrat për kone të prifti për bani, e në shkollë nuk po mësoni. Shka me ju bo tana? Do të me mësu edhe në shkollë e vi. Ja, po do të me mësu. Se po, fejen do të me majtë e me shku dile për dile në meshe, me kry ato, apo edhe detyrat e shkollës do të mi bo, do të me mësu. Po valla, i tham tani Marijes mu një mumi bo, se i kam do pës pi dy tybër, ashtë ajo i del. Po aja ka mësu shumë, aja din shumë. Mos e ki Marijen ti mos thuj që s'po muj e s'po di. Edhe i nati duhet me të ardhën. Jo, be nanë pi motrës, po më ardhi nati, a? A ma pi mësusit, mësusi atë po t'i lyp detyrat atje. Çka pe thush s'po di? Pa që të fletoren e besimit, ato krejt, tak, tak, tak. Të bo këto? Që dhe? Mo, çfarë motre e që se unë jam të fol me to. Ka kjebja? Kesh vallaj mu taku me shoqen tem Evën. Po, a? A takove? Jo, valla, nuk erdh. Ha, që nësh. Kesh të folën me motrën tone. Për çka? S'pe kuptoj detyrat në shkollë, s'ka po bëhet mësimi, e ka të besimit po. Prifti shka po ju jep, po, tash. Ta veti motrën, nashta din diçka tash. Jo, mëso edhe në shkollë, jo veç ka në Jo, se të detyrat. dyja do të mi mësu, nuk shkon veç njona. Këqërë kjo që i ka mësu. Valla be më të ma shumë kafeja. Kafeja ju, se valla në shkollë s'po më mësohet shumë. Të dyja duhet. Fejen mos me lon, po edhe në shkollë duhesh me mësu. Se pa kry shkollën nuk mund me, me shku kërkun hiq. Jetë që tu në shpi su korone që kom mitën. Ti ka, shka bona, shka... Shka po të punë me shoqen tone. Po, thash tash se nuk e kom pa mote, ama ajo nuk erdh. Nashta ka pas punë diçka. Po të po. Po, po. Hajtë se e zatit kur shkon dilën të të kisha atje. He. Besim, ju, ju dilë për dilën apo shkojnë a krejt. Edhe ja vjen, se len pa ardhë. Po, ama... Jam tu tut diçka. Pse? Për shka je të tutën? Se sot e priti Evën, e një djalë atë, edhe më fole, se kish hup rrugën. Po? Pa ai shkon musliman. Qysh? Shka të Edhe- veti? Po ty na mos kom bo më ka që i kom fol. Jo, pse me fol nuk ka kur gjo. Ja, te e ki mira që i ke folën e i ke kallzu ka hon rruga, qysh është rruga, s'ke bo mëkat. Bash mirë është. Ka hajtë të shkon e njeri? Valla, më kallzoj, po nuk e majta men. I ri, i plak? Jo, i shkon djalë i ri. Po, a? Aja, aja, shka thajke, ka shkoj, ka, ka bëjke? I shkon të shku në shehër. Po, i thash mos shko se larg është pi këtuhet, e nxën terrin. Po, Ta na ol që aty edhe do në muhabet. çfarë muhabeti boj bi? Po, më veti që i ki emrin e ka i tje, i kallzova. Aj, çfarë emni kish? A Nuk vete e kish kajt? pas. Qysh? Nuk e. Nuk e. Por emri s'pas asnjë asnjëherë. Jo, ka dhe Nuhia, po ata janë çfarë fejesh, ka, ka po shkoj kaj. Musliman, musliman, të kallzova. Po, a? Tëra shka t'vyti ty emni tina, aj tanin e. Po, ajo më veti tani e veta dhona. Ani dhe mirë, ani, kur gjë s'ka të keqe. Sa më Shkon- ka pse ja ke mësu emnin, I shkon djalë i sjellshëm. Edhe i mirë. më s'pas ka pëlqy, po. Pak, po, valla. He ke atë mene më njëherë, s'na e b- nuk na lejon feja. Pse? Pse nuk na lejon feja me marrë muslimonin. Pak në pash naj punë me ta. Po kurgjo more s'është ai fenë e vet unë temën. Po a? Dhe me ke i pas ke thonë po naj sen. Jo, s'i kom thonë me kurgjo, ma me ty po bëj llaf qëtu. Për zotin as n'jetë nuk e ki. Ato po ta heki pi menës. Me mu jo. Jo, s'na lejon. Ani na i marrmi, muslimonkat. E pse me marrë po ta lejoj ka? Po, po, e kthy një, një muslimon në fejën krishtonë. Po, ne edhe ai bëhet katolik, pra. Jo, valla nuk bëhet kurrë. Po, valla, edhe ja ndroj edhe emrin, bile. Prej Nuhe e bëj Nue. Ani maj me se ashe, as n'jetë nuk e ki. Pse? Ani në ta merr vesh baba yt të kallzon. S'na po, lejon më. Kallzova, më shkoj të më jam i kallzo babës. Ti shko, shko vetë prifti shka të thot. Çka ka me më thonë prifti? Unë po të them jo, pe sheh. A pe sheh motrën tonë shka ka. Babe motër me respektu e respektoj fejën e muslimanëve. A mu mu martu, unë s'kum ni. Ja. Nuk janë. Qysh me sa me mi thonë, po atina pa njoft pa ditën. Edhe të ka kallzu që o musliman. Po i nasi ka thonë kje po. Jo, më e ta më pëlqej. Ani pse më pëlqej, ka dalë. A me pëlqy sa s'është. Jo, jo, nashta si, si njerit ka pëlqy, a mos gabo, në koftë që s'ke fol naj sen me to, mos gabo, menjëherë heke. Për zotin nuk, nuk lejojnë, as unë, as baba, as kërkush. Hajt, hajt, se lejot edhe mirë, bile. Ani, unë kam Me të kallzu, e jemja është me të kallzu, e tashti ti thuj qysh dush. Edhe mos e lejoft mëkati jem, unë e maj për veti. A pe sheh. Badihava të na shkon në feje te te prifti, me thonë t'i laj mëkatet. Si të bësh tani si të martohesh ti me ta, të të kthejnë musliman bojnë. Po, Ja do me lënë fejën tëna? Jo, more s'më bojnë musliman. Unë apo të thëmë no, a e ma fejën e vet, unë e kom temën. Kurrë s'un e mon. Valla nuk e di. Kurrë s'un e mon. Atje ki me shku. Një muj Ramazonin me, moj, me mojtën pa hongër se në Ramazonin e kemi edhe na. Po e lona, ja mishin, ja ynyrën, ja krypën, ja kafën, ja duhonin. Se ata s'hajnë hiç? Ata s'hanë, ata në syfyr hanë. Qysh syfyr? Natën çohen hanë, edhe gjithë ditën tënë tej në aksham rrinë qashtu pa hangër. Ani de boll, po hajkan dy herë. Dy herë po as ujë s'guxon me pi. E, tëna tjerat i kanë ato festat e veta, ato faljet, ato lutjet e Lutjet i kena edhe na. Po lutjet i ki ti i ki shkon dille për dille që aty te meshën e qështu se. Edhe baba 5 herë ditë pi lutet Shën Mërisë aty. Po bre po po ajo feja e tyne është ma rëndë, po i di, duhesh me pas men, duhesh me rrasi shumë. Unë po të them, në rast se ke folën, Bjeri pishman menjëherë. Ande, ai i feston Pashkët si na që i festum, unë e festoj qa ke ajo Ramazana që shke, që pi thute edhe u kry. Ku, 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 ku. Shka Krishtlindjet i kena bashk. Po, po, qysh jo, Krisht... Po, ato nuk i festojnë Krishtlindjet. Po jo, më as Pashkët, as Po, e festojnë vitin e ri, njajt është. Po, qysh jo, për që ata ke viti i ri është me 31-in dhjetor, a Krishtlindjet janë me 25-in. Po, ani dhe njajt, pit 25 e tani janë një qështo. Ju pas ka bo menja, ujë. Valla be motër baba s'len, po veç mos fol me tha ma shumë. Hajde të Qyre moj sa vogël, sa vogël, pi din, shka janë këto. Valla hiç s'është tu ditë, kurgjo s'është tu fol. Se di vallahi, unë pas këna metën, jam të çuditën me tyje. Pse mu çudit? Kush ta mushi menën ashtu me fole, me thonën, me... Jo muslimoni kështu, jo ashtu, jo i më pëlqej, s'më pëlqej. Shka të tek tyje? Po ani dhe se kurgjo të keqe s'ka dhaj njeri si na? A të tha ty ai naj shqej, a të tha që, a pat naj problem që ti je katolike, a jo? Jo valla bile, ai s'e kish babën, e tha baba jem gjithë më ka thonë, me kanë që e men katolike. Po, tanë aty të jam maru qefin. Ande. Edhe ai baba vetë sa s'pas ka di se muslimani shkon me muslimanin. Hajt hajt se dashnia nuk vet a musliman a katolik. Jo, jo, nuk duhet valla po. Do, do vene duhet me të vetën. Jo valla s'po të vet. Nuk të kish vet me pas shku ka katolik, ka feja jonë. Ama ke shku higjemani na i bi. Pa një dhe kurgjo nuk është. A thot feja duhet me respektu fenë e tjetrit. Ja, unë s'pas në një ashtu që duhet me respektu. Ani me respektu Po valla në Bibël shkrun. A shkrun në Bibël, që ashtu? Me respektu, respektu, a me marrë mos e merr. E që ato me marrë se kum pa. Qysh dush, qysh dush bën, po me, me menën teme jo. As me të babës tani jo. Valla mos nim baba. Se Jo. s'ko qef. Jo, kjo Ani m'ja përmen një herë martesën. Psa mëre baba u martu për vete. Po, Ehe. po, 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 u martu qysh, E qysh i Qysh më e të kena fenë, e jo. pare, e ke pa dhe të dosh më, më njëherë të shku me të martesa. Ani mëre unë e shoh edhe 2-3 herë. Valla se di, shumë më të lejtë e pas këtë. Herën e Se parë nuk me je të ditë kur gjashuj, se halo je e re dhe mos fal. Dhe me këti e rrit bashkë ka kalu mosha tash ti qysh zateti, a musliman, a katolik, a u kanë dosht fesë tane me marrë, jo me, Po të fesë tem s'po më pëlqejnë. po, a? Qa më pëlqej edhe qa. Po me fenë të më përshtat një bela, me fenë atina nuk mundi mu përshtat e jutër. Përshtat mi përshtat mi edhe boll mirë bele.